po mundohem për mi majt për më smart tete e zhdukja, po shka është ma kryesora duhet institucione, si dhe mos komunale, më ndërmarë dishka për më smart tete e zhdukja, se ato zejet qera vetëm u zhdukën, s'kanë betë vetëm 2-3 zejet, përsa ajo në metë 4-5 zejet, krejtë. Osh zejet, është e vjetër, dhe më thonë, zanafilën e ka shumë të hershme, punohet me vegla thjeshta, nuk ka diçka të përsosun, i ka 16 operacione, landa e parër, dhe më thonë, leshi i deleve, po jo i deleve tona këtu, po i merin është deleve të jashtit. Thash në fillim 16 operacione, i ka, mas pare e marim leshin, kure e të më thonë, kure blejmë leshin, mas pare e klasifikojmë, atër e bojmë, të më thonë, atër e bojmë pastrimin e leshit, mande e bojmë linurin, maqin, të më thonë, në gjasht, edhe këtu në koha dhe të operacioneve hinë, të më thonë, 16 janë. Nuk mund është plisin për një ditë mi përfundu se masë është një 16 operacione, shkëm një zingjerorën, është proces, duhet më konë 2 vetë, 3 ose 4, ma shumë të më tonë shkom një zingjerore operacionet. Ta shë është dzeje e vjetër, është u shduk, shka di shka të përsosu në vekle, po mundohëm në gjithë mënyrë për mi majtë, po shumë pështirë. Ta shë edhe njerë institucionit duhet më marë, dhe më tonë, më marë, më ndërmarë di shka për më smarë të e të shdukja e këthe e zeje. Në të tash në fillim, dhe më thonë, gjatë javës, se është në operacione, mund është përshamu nëse je vetën, së mund është më bo përshamu 10, 15, 20 plisa. E nëse je vetë i dyti, i treti, i katët, dhe ti mund është 30, 40, 10, 50, gjatë javës. Tash shkon me operacione. Tash përshamu, kërë mërë një përshamu, mas pari thash e bojmë linurin atë në maqinë, mandej këtu kur mas e tal linurin atë e bojmë matin e leshit, janë dhe më tonë ki 3 loje, ki 8 gram, ki 10 gram, ki 12 gram, dhe më tonë edhe pi 2 copave, dhe më tonë ato duken si, më tash, tash ta marrë dhe leshin lamin e partën. Këtë formë që duken është një plis. Po kjo tash në varët pi, dhe më thonë, sa varët të sa gram është, për shumë tash në fillim 8 gram, jënë do pak matë hol, ata 10 gram pak si matë trash, ata 12 edhe matë plot janë. Pa e diçka më tonë, tu ma shumë pi këshyën të është, nuk e këshyën fërë kvalitetin sa e këshyën të shmimi. Ka disa që dhe më thonë njën të interesumë dhe kvalitetin se i lajnë ma shpesh, kvaliteti ma i mirë, dhe më thonë ata djetit edhe i pastrojnë, e bojmë edhe pastrimin. Sa shpesh duhet në ulanit? Pa e më varet është që shë 3 herë, 4 më varet, është dikush 5 herë më varet, dikush 1 herë, dikush heqë, vishë zakonisht i pastrojnë. Të këtu sasit të masit e plisat, në atërgën që shenë shmime? Këtë më tonë që këtë loj është për fëmi, është të më të 2 vjes, këto e ki pak ma të maj, i 3 vjeqve të e në 5 vjet. Atër e këta e ki ma si 2 gjel, këta që i bajnë dhe më tonë burrat. Ki këta 2 gjel, ki të maj, ki të mesëm. Edhe këtu njajtë, dhe më tonë të kvalitetit, ashtë ta kanë dalima, pishe kjo ma i bardë, dhe më tonë ma i një është. Thash 3 loje i kem aty dhe më thonë, malsi dhe thash ki për të min, ki të mesen, ki të maj. Thash edhe në fillim të i bajnë të sekti. Dhe këtë i punojnë.
Ta sekt i dërveshve, dhe më thonë, shëllerë që i përësitë, më dhe këto i punojnë. Cili është i të qëmimi të këtë pisa, ma shtishtë finansi? Këto i kemi që këtë loj, këto është ka 5 serë, këto i kemi ka 8 ma të një. Më në 2 loje jenë. Jo, më varë, dhe më tonë për kvalitetit, tash në fillim, ta i ki pak ma të mesem, dhe më tonë në kvalitet, ta i ki ma të mirë, dhe më tonë pak ma të shtrajt. Lypin të, dhe më tonë, gratë për nuse që i stolisin aty për nuse, dhe më tonë, për rotosa, stasfesa, që. Oshë, dhe më tonë, kjo veshët aty me stare, me ato, të makë, me ato. E i lypin dhe kërkesat edhe këto i punojnë. Sa kështë? Kjo 2 euro është. Pa? Dhe më thonë si 2 të shtypë, ne? Është një pjesë. Dhe më thonë fillimi, dhe më thonë operacion kërësorë. Dhe më thonë operacionet kërësorë është të fillojnë. Edhe kjo tash me ujë edhe me sapon. Më thonë në gjitët kjo. Ujë edhe sapon. Sapon i thjeshtë. Më thonë në gjitët me ujë e lagim edhe me sapon. Kjo vjen të në gjitë edhe kur të në gjitët e në qëtë formë duket. Këto dy copa kur të në gjitët. E, tash të tu i dhonë punë me ujë e me sapon. Vjen të forcu. Që kja të më thonë edhe duke të më thonë vjen të më thonë forcojt bëllë si kushtaf atër kjo edhe kjo ka prap pun du të marrë te në gjysht tu i dhonë pun të më thonë me i kem edhe një guri aty i kem ato me këto vegra tjetër thash ku të vjen te në gjysht nga të reja jepim formë të më kalon e mande e bojmë zbardhen e bojmë thamjen, e kurosjen, i kemi ato do acide jenë, kemi kalli ato. Zbarin që tash kemë ato acide dhe më thonë me sol polipakit. E, masi zbarët atë e bojmë thamjen, masi dhe e bojmë thamjen, masi të thamjen, teren, dhe më thonë, atë e bojmë e korosin. Kemë ato peglat jenë në rrë. Sa të po e më varë, tash në koha dimit i kemi ato me dru. Kemi ato shumë në mëstu e verë si qesim dhe më thonë në dili. Një apë në përstështë? Jo, ta është verës për shamun një qitë në nxesë dhe thonë mërami ato vështë që në thahen. E këto pak dimë, kërë pak sezona, pak ma shumë shkonë ma qatë pak duhet. Në të thonë një apë kështu me dorë? Po, me dorë, krejtë. A dorë? Një dorë? Jo, mujtë e unë. Ja që va për që për madu. Për vjetë, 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 për vjetë,
Po, si dhe mos diaspora ta që kënë një muj e gjysh, ka pas levizje pak shqitje ma mirë, tash mas si qkojnë ata pak problem. Po, unë në shkoj edhe në për tregja, ndaj në dërnicën e furnizoj, trevat e dërnicës. Më tonë i kemi furnizu atje në edhe baba kur ka qenë ramet pas në deri. Dhe më tonë i ka që 75 vite a 70 që i furnizojmë trevat e drënicës andena me plisa. Dhe më tonë ditve tregu të shkojmë atje. Me shqish. Në Drënas, në Skenderaj, Klin, Malishev, to trevat. Po mirë dhe po më thash është zeja vjetës, ata pleqt po vdesin. E çdo ditë dhe më thonë edhe zeja, dhe më thonë edhe kërkesat që në ma të pakta, dhe më thonë. Kur vdesin ata dhe më thonë vjetë që i kanë bajt. Po me hub, nuk hub, nështë asë po tëmë krejt, po për mi bajt shumë pak. Unë tash për momentin veç unë kam betë. Kanë qenë një 5-6 dyqane, po me kota, të më thonë, ata që i kanë ushtru zenë, jënë plakë, të më thonë, thmitet të në nuk e kanë vazhdo, dhe përshu që e kanë lonë zenë. E ta është për momentin veç që në jam. Operacion që e bojnë pastaj, të një hekin të shqipa. Por mos më duk ato shqipta, më thonë, e bojnë pastrimin. Më thonë, vjen një 2-3 herë duhet mi pastru, mos më lonë asë një shqipta. Po aty këtu ndë njës është, nuk është e mujtë në pa mbetë, në shtatisat ima të voglë.